Paraditën e kësaj të dielën në qytetin e Durrësit është organizuar nga bashkia ceremonia 80 vjetorit të rezistencës ndaj pushtimit italian. Në ceremoninë organizuar tek busi i Mujor Qinakut, mori pjesë presidenti i Republikës Ilir Meta, i cili pasi foli për heroizmin e Mujor Qinakut dhe rëndësinë e përkujtimit 7 prillit në historinë e luftës antifashiste të popullit tonë, u ndalë në problematikën e ditës, duke kërkuar nga shumica dhe opozita që të heqin dorë nga përdorimi i forcës me mitingje dhe antimitingje dhe të reflektojnë duke treguar vullnet për dialog. Ai tha se demonstrimi i forcës është i panevojshëm dhe një gjë e tillë dëmton përparimet që ka bërë Shqipëria që nga viti mbrapsht 1997. Ne jemi sot këtu në Durrës pikërisht në këtë 80 vjetor për të kujtuar me krenari të pafund Mujor Qinakun dhe të gjithë ata ushtarak dhe vullnetar të cilët i qëndruan në betimit për Avdhe dhe për Flamur dhe të cilët me qëndresën heroike ndaj një prej fuqive më të mëdha të kohës donë krenar çdo shqiptar një herë për gjithmonë, vetëm kaq, po edhe e kthyen 7 prillin në ditën e parë të rezistencës antifashiste të popullit shqiptar, duke vendosur me sakrificën e tyre, me gjakun e tyre, vendin tonë, në anën e dur të historisë, por edhe të qytetërimit. Ndaj jam sot këtu për të përkulur me nderim të jashtëzakonshëm përpara një ushtaraku aq të thjeshtë siç ishte Mujor Qinaku, i cili me vedije të plot bëri një shërbim të jashtëzakonshëm, historik, avdhut ton, kombit ton, duke dhënë mesazhin e sakrificës më sublime në emër të dinjitetit kombëtar. Meta u ndal dhe në politikën e ditës, duke kërkuar që politika e vendit të reflektojë përmes dialogut. Unë besoj vetëm tek dialog dhe vetëm të zgjidhja politike përmes një dialogu të përgjegjshëm dhe real për të rivendosur normalitetin e plot kushtetues institucional dhe demokratik të vendit. Dhe unë besoj se që pas vitit 97 vendi ka bërë përparime të rëndësishme dhe nxit dhe inkurajoj gjithë politikanët e përgjegjshëm kudo që ata ndodhen, në majorancë apo në opozit, të tregojnë që në këto 22 vjetë Shqipëria vetëm ka bërë parime, por dhe këto 22 vjetë nuk mund të shkojnë në dëmë për hirë të proporcive dhe të demonstrimeve të forcës për mes mitingjeve dhe antimitingjeve të pa nevojshme, aq më tepër që jemi edhe në prag të sezonit të turistik, që dihet se është aq i rëndësishëm jo vetëm për Durrësin, por për gjithë Shqipërinë dhe për ekonominë tonë. Kështu që unë besoj se ka një hapësirë të gjerë për të gjetur zgjidhjet e dura dhe secili të reflektojë. Në këtë 80 vjetor, Presidenti i Republikës Ilir Meta takoi dhe pasardhës luftarëve 7 prillit, si dhe vendosi një kuror me lule pranë busit heroit Mujor Qinakut.